Kur ju më zgjodhët për t'ju udhëhequr, këtu dhe plot 2 dekada më parë, ajo ma ishte e paritshme me sy për shqiptarët, ndërkohë që ne socialistët ishim shëmbur për tokë. Rruga jonë për të fituar zemrat dhe mendjet e Shqipërisë nisi nga një mjegull e ftohtë e një disfate të rëndë. Na kërkoi kohë, energji, mund të madh dhe mbi të gjitha karakter të pathyeshëm edhe përballë thyrjeve më të forta. Në ndërkohë Tirana u bë kështjella jonë. Ne projektonim, ndërtonim, transformonim pa pushim qytetin, duke hasur në çdo hap vrasësinë e ignorancës armiqësore të kundërshtarëve tanë politik. Çfarë nuk bën dhe çfarë nuk na bën, derisa e morën dhe Tiranën, me pahirin e një grabitje të pabesueshme, pasi u bën të tërë bashk, me kuq, me maç e me minj. Ajo përmbysje e fitores sonë epike me 10 votat, që na dhanë një gëzim sa të jashtëzakonshëm, aq edhe të përkohshëm, ishte në fakt testi më i vështirë i karakterit që ne farktuam hap pas hapi, dhe ai rrëzim poshtrues ishte sprova e fundit përpara ngjitjes së pandalshme lart të Partisë Socialiste të Shqipërisë. 2 vjet pas atij poshtrimi, bashkësia jonë, familja jonë e madhe, e rimori qendrën e skenës politike shqiptare, ku jemi kthyer në fuqinë e pandalshme të rilindjes Shqipërisë dhe ku do të qëndrojmë më të fortë se kur më parë, pas fitores historike të dielën më 11 maj të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Asgjë, asnjëherë nuk ka qenë lehtë për mua dhe për ju. Dhe ajo që kundërshtarët tanë nuk kanë për ta kuptuar kurrë, është se kurrë nuk do të na mundin dot, por nuk e kuptuan pse ne i mundim çdo herë e më thellë. Ata thonë se ne nuk mundemi dot me vota, dhe unë jam shumë dakord me ta në këtë pikë, sepse të marrësh më shumë vota se sa ne, duhet jesh më i mirë se sa ne. Por dihet, ne nuk jemi më të mirët, por më të mirë se ne, kështu si po shkojnë të punë, kam frikë se duhet presim të dalin nga materniteti, se në sheshe dhe në rrugët e Shqipërisë, haroje. Edhe ata që me demek janë prurje të reja, i keni parë, nuk ngjajnë me ne, ngjajnë me kundërshtarët tanë ka hershëm. Dava humsash, janë larg me ne.